Hey guys, loja e shpërblyese me JP.com veç se ka fillu. Tu fitu një iPhone 16 dhe kam fitu shumë të tjerë. Për të qenë pjesë e lojës shpërblyese në JP.com, duhesh të kesh follow në faqen e Instagram, të gjithashtu me hap një llogari në platformën JP.com. Hajde me mu për mi zbulu disa prej dhuratave që kena fitu. Ura nga Emma, Patika nga Melodia PX, Pako nga Hoffman, Stana nga Arnesa B. Ju mund të jeni fitues i një skuter elektrik, një vetur elektrike për fëmijë dhe trotinet elektrik në bashkëpunim me Ger Group. 5 vouchera nga Spitali Kestrina me vlerë 50 euro, gjithashtu 5 vouchera nga Poliklinika Shëndeti im apet me vlerën 50 euro. Mobilje nga Walker Home dhe sistemi alarmit për një vit nga The Rock. Restorant Maresha ofron 3 darka romantike për 3 çifte. Money Mobi Shop ofron telefon Samsung. Prishtina Ticket i ofron dy bileta dhe Aurelia ofron një natë në Airbnb. B ofron transport me makina super luksoze. J-Mall i dhuron 10 vouchera prej vlerës 25 euro. Gjithashtu, unë do bashkangjitna në këtë kampanjë ku ju mund t'i gjeni disa prej fustanave të mi. Mos harroni, për të qenë pjesë e lojës shpërblyese në JP.com, duhet të hapni një llogari në platformën JP.com, të gjithashtu mi ndjek në faqen në Instagram. Bye!